Shtëvungat e tymit që u pan të shtunën në QSUT alarmuan pacientët dhe të afërmit e tyre. Zjarfikësit arritën me njëherë në vendin e ngjarjes për të kontrolluar zjarrin që siç u mësua, kishte rënë në zyrat e administratës së spitalit. Policia bëri të ditur se në spitalin Covid 3 ra zjarr në një nga zyrat e administratës, ku ka vetëm dëme materiale. Shërbimet zjarfikse kanë bërë të mundur fikjen e zjarrit. Në vend ngjarje shkoi edhe ministra e shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila siguroi se asnjë pacient nuk është rrezikuar dhe situata është nën kontroll. Janë mbi 70 pacientë në spitalin Covid 3, janë të gjithë shëndoshë mirë sepse incidenti ka ndodhur jo në zonat e pavionave, është një incident që ka ndodhur në zonën e gjelbër, pra në zonën ku janë shërbimet mbështetëse, që do të thotë pra që nuk është një zonë e lidhur me të tre pavionet Covid 1, Covid 2, Covid 3 të kësaj strukture spitalore. Pjesa ballore, pra siç e shihni, pjesa këtu ballore, një prej dhomave ka patur këtë incident. Masat janë marrë në postë dhe situata është nën kontroll. Zjarret në spitalin Covid janë edhe më të rrezikshme, pasi pranë tyre ndodhen depozitat e oksigjenit dhe gazrave teknik.